Ish deputetja e Parlamentit Europian Ulrike Lunacek e bëri të qartë se Bashkimi Europian nuk njeh marrëveshje të re për demarkacionin, ndërsa ka kërkuar nga presidenti Hashim Thaçi që të mos e quajë mashtruese BE-n për një marrëveshje të cilën e kanë nënshkruar vetë. Do të doja t'i bëja thirrje secili tani në kuvendin e Kosovës që të ecë përpara dhe të ratifikojë demarkacionin me Malin e Zi. E di që kryeministri i ri e ka emëruar një komision të ri, por topin e ka kuvendi i Kosovës. Duhet ta shfrytëzoni këtë mundësi, sepse kjo derë mund t'ju mbyllet. Duhet ta bëni tani, sepse ka të bëjë me të drejtat e qytetarëve që të lëvizin lirshëm. Nga ana tjetër, raportuesi i ri i Parlamentit Evropian për Kosovën, Igor Soltes, tha se do të japë rëndësi transparencës në shpenzimet e parave publike për një sistem sa më të drejtë të financimit publik. Ne si BE jemi të obliguar që të kontrollojmë se ku shpenzohen paratë publike, e posaçërisht paratë e dërguara nga BE-ja në Kosovë. Dhe kjo është një gjë e mirë edhe për institucionet e Kosovës, që ta mbikëqyrim dhe zhvillojmë sistemin e auditimit. Soltes u bëri apel të rinjve të Kosovës të qëndrojnë në vendin e tyre, por qeveria sipas tij duhet të krijojë kushte më të mira për punësim.